Masëri? Që po të punon kerri? Po dhe për në dorë, për bushën që ka ky, a? Ma mirë se Nafia jote punon. Po lloj. A më qajte, a? Mo shaki për Nafia, s'nalet të punu, shaki. Ja, s'nalet ajo. Po s'nalet, s'nalet edhe ky s'nalet me qinë unë s'nalet. A më qajte apet, a? Shka ki më rri që aty më shojte, më shojte, ho. Mu dok, ngom, a gjibasëri. E, a menojsh me nrru një herë, për shembull? Pa i nashta, jo, jo, me të ndrejtën jo, njerëz o të punu mirë. A po, që ja nis me kallzu defekte, e marrë një asi elektrik edhe ratona, edhe perfekt. Super. E, a ngom, se a s'ka elektrik, ju a shka? Po, me në torë, qysh me ta spjegu. Jo elektrik, ashtu po elektrik me rrymë, qesë me rrymë, me marrësh vesh. Aha, e, e marrësh hamamin, a disa kushte ona e me blen jo. Nëse mes biznesi që shtua, jo kerrin, po dhe nipin ko me ndru, ko me marrë full automatik që s'ma portë me kësi pyetje pa lidhje çfarë bësh ti. E, me shkoj me pa lidhje, se s'bon me boksi se anë e morë vesh. Kështu është ku ta bi nëntorin kinez në Suharekë, unë të kallzoj ty. Po atë basi nuk bon, mos fol pa lidhje, a disa të harxhon a kinezi ty. Tona tona mas pari ai nuk punon, po një kifle si unë ta ditën. Mo mos fol pa lidhje. Po nëntor, po baj gorë, po bëj ku të ndrojmë në ty, nuk e ndroj, nuk e ndroj. Super. Nuk e ndroj. Bile bile, po mbledh krejt shkencëtarët e botës, me ardh me me kriju një nëntor, çfarë ti s'mund me kriju, po ti je ti je rast sui generis për nëntor. A më qajta? Po, fa për nëntor shaki për kështu, sui generis do me thonë rast unikat me axhin. Aha. A pet më qajta? A, Qi e për nënën? Që tash më qajte për një me? A, që tash e dish vetë, atë A që pasëri? Ngom, a ka si kerri, qa si kerri që po thuti, a ka të auto sherreti? Qasi elektrika? Po, qasi. Po më që s'ka plot ko. A shkojna me kqyr një jo? Hmm, qa mos po dush me bleja. Jo, ma jo, veç me kqyr po thom. O, një për nëntor, ta boj qefim, nalëm. O, që ma i mirë në botë. Normal, o që... Ej, mos jam unë të bre? Di qa. Merre qysh ty e kom, kom diçka një kifli më duket. Për një me? Që e gjeta një? Oj. Prit. E, koka e gicë në pak. S'ka lidhje ta ipin sabah e gicë po. Merre t'jam, dush pak. Jo, s'po du. Merre, merre, Po bre, s'po du, qyre. Ta lëshkën. O, është mutin. Ti që ropt. Që që jam shojta? Ja. Jo, kur. Mut. Kali. Mut. Shoj sa dush se gjyshi ka thonë kush shon e fliq gojën e vet. Tash ti A shojtë apet, a? Boll më nëntor, tok. Uj. Mu. Që që mos shkoj më? Mu. Po s'po mirë vesh kur gjë. O mu. Ju s'po mirë vesh. Kali. E sa shumë borë vesh valla. Mirë mëngjes, Tink. Mirë mëngjes, Lule. Qysh kalove moj prom? O mirë, jam kënaqë, sa të mirë më ishin ata, e lumja ti me kom punon. Ah, fort. Veç atë kuqën, ato nuk po muj me bajt hiq bre hiq si dhi e kuqe, ma kujton dryshkun dy qysh. Lirina? Po, edhe po ma ka inati, o qysh më këqyrke prom. Jo, jo, Liria nuk është ashtu hiq, veç s'i ke dhënë rast me të njoftë, se s'është, po bash e mirë është. O jo, çka jena tu folë për të njëjtin njeri, a jo? Po det, për të njëjtin njeri, Tink, se një dhi t'kuqe e ka ambasada, për të njëjtin njeri jena tu folë. Për ndryshe këta tjerë krejt ken fenomenal. Cilë tjerë? Po te për shembull oj loqë, po. A xha Xhemajl, edhe ai djali i ri, ai, ai di që duket si japonez, ai kështu pak i shtullan, po simpatik, edhe ata dy axhallarët e tij. Cilë dy axhallarë, bre se veç njani ke këtu Basria ti ta ipin s'ke mujt me pa, ku e po, pe tjetrin? Po. Po ai plaku bre që duket sikur i ri, o me ja pa kalaveshin e rrushit në kerr, ish pak bal. Që që? Pse a hype në kerr ti atina? Po de loqka s'kallzova, a? Jo, valla nuk më kallzove. Po veç ty s'pas na kallzu. A di që meta promën e fundit, thash hajt i mbledhi ato gotat, ato pjatat, thash ta pastroj pak aty, po, po di qysh tani kur e mora me pastru, thash, pse më jone me pastru, po nuk është kjo detyra jemja. Edhe i lash, s'i pastrova hiç, edhe hajt tu e mshel derën, edhe Kur pe shoh ato pja bëj, axhi, axhi, më fal, a bën veç pak, a bën veç pak, tha po urdhno, thash a munësh bre axhi me më çu deri në shpi, thash se s'kom pare për taksi, po? Tha po mi s'ka problem. Hajt, hajt. Shkova unë deri në ambasadë se na ka ardhë malli, edhe vinë klientat tash. Ku është me në ambasadë? Unë e, po shkoj. Ti në ambasadë? Po më Ti veç ulesh qaty punon. S'te ke pa ambasadën me sy, ti në ambasadë. Hej, o loqë, o loqë, hajde se i kom një dy llafe me ty. Hajde çka? Ulu. Çka de fol, hajde? A pe bojmë javën tjetër prap një parti? Allah hile. Masi është Black Friday. Pash zotin, po. Ka më në puno që aty e harroj parti, ti parti. Boll keq, valla se e kom një kostum që më ka met prej Halloweenit e thash hajt ta shfrytëzoj edhe për Black Friday. Çfarë kostumi bese do më mlujt, Tink? Të pinguinit. Ta qift pinguini nonën. Ha Basri, ça më thirre? Ibrahim? Ha. Që që? Ha. Ibrahim, a i tja? Po më rone. Po, zoti mos bëj gore. Shë bë, shë bë më shumë me ty? Po më që ka që koni vogël? Po ke rrit më? Po, po, sa s'ku po, ec më ulu, ec ulu. Jo, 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 basëri, jo, be, jo, fol që ki se s'kom vakt se e lash edhe zyren vetë. Pse ke aplikanta? Jo, s'ka aplikanta. Edhe? Që, vallaj, që, o, që, që bëni, jo, a jeni mirë? Jo, ma jo, po thomë edhe, shka pja pjesëtar për shku në zyre? Ec më ulu pak, ec më Po, dhe mirë e ki, po, mos se Po, ec më, ec na lajmon e kurs, ku, ku, a di mos sa s'kena ndonjë, me. A di mos sa s'jena po, më. Pa, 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 kur vishi, pa, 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 Ibrahimi, që sot, Ej, qysh je? Mirë. Familja mirë? Mirë. Ti vetë po dokësh, më shalla si kokërra, pa, pa, ka kfill gruja, ka kfill në muzja, ma është aty rëmë, o mirë, se më po moti, i bën të falja. E uni me, basëri, s'pas kom nejt motin, a. Qa do të po thonë? Atë si jesëm tash gjykimin e çajt, a qa po thu me bo? Jo, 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 ma i bëjmë çfarë gjykimi çaj, s'ka tash vinë, vinë pacientat, s'kom vakt, unë tash po asi, po të thirrë për një punë, e kom një ide, super ekstra ide, që me bo parë në dytë. Po, a? Oh, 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 oh. Unë e ti, a? Po, këta aplikanta që vinë me apliku të ti, që i refuzojsh, po ata qerë që i ke refuzu, lirisht, qomi mu këtu. Pse? Se është një farë, o qel një kompani gigante zvicane, Spix, outsource, për shërbim klientëve prej tujt atje dhe patjetër këtu. Do më thonë, edhe mëson gjuhën me ata, po edhe hinë punë me ata. O marrish vesh, o marrish vesh, ata marrin rrogën e Zvicrës të najtë këtu. Normal, të punu. Po, po, po. E, çka fitojmë unë e ti këtu, basëri? A, ja, ja, pa, ja. Fiton Kosova në funi funit, fiton e ardhmja, fiton ndërtohet Kosova, frymon ndryshe, rini që është rini. O, hajda, hajda, me basëri se ti the, fitojnë unë e ti diçka kështu. Kështu thasha? Po. A në të mirë, ngom. Jo, po jo, na fitojmë, fitojmë për gjithë gjysht, e këta se këta e marrin rrogën e Zvicrës, thash unë ty. Po. Ai pa ta dhënë ideje. Mase çto i dojnë për gjysmë e ty. A, ja, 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 basëri, ja, nuk muj ashtu se më bën dallavere, ti thu, ja, bese të poshtër ishin ata, apo dish Ibrahim se ishin të poshtër, s'po jepshin hedija, nek, nek. Ja pa i bëjmë, s'ta bëjmë të zezë, jo më po funi funit, nuk kam pa këtë puna veç me fitu, na me fitu, me të fiton dikush tjetër, mos bëj gore. Jo, ngom, ngom, funi funit na e bëjmë një të mirë. Po. S'ta ndin kurkush, bëne të mirën, gjuhë më ndet. Nuk e din peshk, e di zoti, që vete këto, vete, vete sa dikin një gjëra dindit ta din, e din sigur. Ja bre basëri se nuk e gjun ti peshkin deti pa fitu diçka basëri, që don me hi me mu me këtë punë, e bojna kontratat 50-50 fitimin që jo ditën e mirë bash. Që që pa, pa, pa mene, jo, po s'bon ashtu, s'bon. E, valla që s'bën basëri ditën e mirë, po. Me dalë më ditën e Ja, mirë, ja, po, ja, po. Nalë më nalë, prit, prit, prit qesim qajnë, prit. Ja, po s'far qaj basëri, kështu s'kam vaktën e Ndaj kështoja ta shtjes mu pjekë. Jo, be, jo, jo, basëri. E, kom pu kompira, besor, e, super. Jo, po s'far kështoja basëri, jam të dash me dal. Ne, se kjo fundit kjo kompir, po s'ka Ani lidhje. dhe që çdo koftë që basëri sa po them. Që don me bo hajgare, për bodall që ku e ki në të Elshanin, del bën hajgare me ta. Jo, më, Mu më gjeta, jo, po Ibrahim nuk gjeta. ja, basëri, ja, hajt ditën e mirë. Jo, më ty të konsideroj pak ma si, oni më rani, ej, oni. O, ti! Të fala ma, shës më ej! Pa, horu bona me njërë. Ku je në tërë majmuni? O, Haxhi Ibrahim, Qa të kom bo të keqe njeti mu që po më thu kopil? Po që të keqe s'më ki bo në tërë veç asaj, s'ta kom pa kurrë. Ani, ani, veç unë nuk të kom ofendu kur gjon jetë ty që ti mu më më thonë budall ka cillesh. Ani dhe në tërë më falë, mo nuk thëmë, që më thonë. Ani, u kry po të fali. Ngom, një mes e mos të harroj, ka një unë një aplikant, po të pret mena në zyrë. Ku? Në luk, që ku, mena në zyrë, po të pret në ambasada, di që sa ka ardhë. Po, marë ecë. Po në tërë. Po pse bre birë po lyp me ti qish ta që mi nona po rren ka hi njeri mrena në zyrë së kërkush. Pse për shka? Që s'ka i mare, mrena ka i aj. Po s'ka hi be në tërë, po pse po bëni hajgare me mu? Po mërë ka i mrena që shko këqyre njerë, moti ka ardhë aj. Ku? Në luk, që shku, mrena në ambasadë, që shko këqyre njerë dhe shko, a di që sa të të prit. O, o në tërë. Po pse bre birë po lyp me ti qi 14.000 nona po rren ka hi njeri mrena? A po, ani, më falë, mu pas ka dok. Më ka përzi me dje garant. E tani po thu pse mos me të thonë majmun? Ani de, e, kjo si me thonë edhe ty, edhe ty, sui generis. Qa sui generis? Ë, Kritik, Qysh? antik, Qysh? ë, Antarktik. Qysh po thu? Po më se s'di. Qëp në tërë. Qëp në tërë. Qëp në tërë qi një 700.000 nona një shtëpi po dalleshit kon po bëne hajgare këtu me mu. Që? Ku je në tërë loqka? O ma i miri i ambasadës. Që qështu pritet njeri, me fjalë të mira dhe miradije. Jo sa Ibrahim Pacovi, çka s'm ka thonë? Më ka thonë ti je kopil, budall dhe idiot. Edhe ka thonë, ju këtë familja jeni gjysë. Ka shiti co mirë ai. A mësuar na i paket prej gjirafa mallit të të në ambasadë? Po ka ardhë. Ku është? Ja s'di. Qysh be nuk e din nëntor, fillo kujto ku e ke lanë se vjen klienti e lyp edhe ku o paketa kërkun? Ani qe t'menoj, prit veç pak. Mm, e kena, ja kërku s'e kena çu. Prit veç pak. E kena, e kena, ja, ja, ja nuk e di ku është. Kujto de ku e ke lanë nëntor mos baj gare? Në uniformë zhveshtore. Ani hajt shko merre edhe çoje n'lule mall. Ja s'guxoj me shku në Lule Mall une. S'guxoj se reni jem është me majt detyrën dhe qetësinë në ambasadë. Hajde de nëntor ngom shko merre paketën edhe çoje te veni mos baj gare. Nuk guxoj se Jamesi me më pa sytë m'i nxjerr. Shka s'më bon, më rre, trotuar gujve më rre. A pe Jamesit po tutesha? Po, pe Jamesit po tutna. Pa de qysh o puna me Jamesin. Une bashkë me Jamesin jena dytë bashkë në qëtë biznes. Kështu që n'dash ti mi hi n'qef Jamesit e kap paketën e çon. Hm? Po thua? Po. Apet nuk muj me shku, më falë, po s'muj me shku. Çka je tu dash bre? Unë t'jam. Ani pse s'po kallzon që je unë? Po s'ra llafi. Ani de kallzo? Di qa për bukë. Ani. Hm. Kape paketën, çoje, tu shku ti rrugës, unë e thirri në telefon, porositi ushqim për ty edhe për Tinkën. Për Tinkën? Mm -hmm. Sa o Tinka atje? Që atje? Ani po shkoj. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Tung, kalofsh mirë. Haj. E, veç pak, ngom, Kur shkoj unë ti qite kryt në e kqyr, mos po vjen e kuj se nuk bën ambasada pa sigurim. Mhm. Ditën e mirë. Hajt. Kapuçino me dilli qashtu qysh ti ki qef. Qe. Një ka pisma këtë kafe që të më diçka tjetër. Se o Xhemal? Se s'po du kafe, liri, po du diçka tjetër. Ja, ja, diçka paska ndodh, po s'je tu dasht me më kallzu. Jo bre, se sen s'ka ndodh liri, veç s'po më pijet kafja, unë s'un e pi tash me zor atë qimna unë. Ani, a ta qes një çaj? Po çaj, çaj për të smut liri. Nisak. Se u ki i ftoft. Po kam në të nxehtë? Po s'pijet be se u ki i nxehtë. Një bami. Qa po do unë ty fëmija? Kallzo Lirisë të keqe, qa po do, kallzo. Po do veç ti jas vet. Jo, vallahi, ti diçka ti ke tu m'shef, po s'po do me më kallzu. Unë me marrë vesh e marrë vesh, ti e din, ma mirë me ni pej teje. Qa po ankon? O Liri, s'jem tu anku, o Liri, veç s'jam bre diçka në të, s'di qa mu ke pik, po është zote për lebrat. Nal? Çka? Hë? A, e di, unë e qa ki ti, e di. Ha, qa kam? Kallzom ti mu që sa si e konë këretin. A si e moj menve? Oj. Këretin? A pe sheh që prej qësaj e ki? A Lirie? Po njeri ka nevoj mëre mu kthy najherë në rraj. A Lirie qa kam? Po pse mëre s'po shkon një vikend e kthjellesh? Këretini, po. Po qysh jo, veç e paramenon për aty, tu e ni erën e druve të shporetit. Ha, Lirie mo! Ni një gjygym që atje tu fishkllue, fiu! Tu hi nër qebe dhe asi qebe me tigër. Oh! Naj kompir, oh! naj vedim, ah! naj voe. Mm. Tani ma diku naj vjen një hollë, ta gjunja si e lekit lesht, ma si të zë gjumi. Allah pashi! A Lirie që, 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 rrëqethet mi quve. Pa qu mëre shko një herë një vikend vallahin kur të kthesh, ki mu kthy tamam original Xhemal. O Lirie, si normal që ma gjete mëre? Ku, ku e Lirie dhe se dhe ju mërzit me Lirit, të hongër se se fare linguine me fruta dete, me sene, me të qirë shampanjoca, pa nuk janë këto sene për neve, a mull shumë tash na me paraglajda, Le por zotin që, oh, oh, që pa, oh, më shnosh e Liri, ma gjete ilaçin. Pa, he telefoni, telefon edhe ka nevoj më mush në fund ditës jo insani. Po ty, be. Pa qu mëre nga mu qu shkon karetin, knaqu, haj që do na shkojmë edhe bashk. Qysh dush? Ja, bash, far Lirie, far boshke, po shkojnë atje Lirie, ti ki, e, Lirie, po të ngarkoj në ty me një detyrë shumë serioze, ti ki punë këto. Po, kur shkojnë atje në Koretin të Liri, ke me shku aty te Lule Molli, edhe me anis mos ill aty për rreth, fërca nej, fërc knej, fërca nej, fërc knej, edhe me t'i hi venit aty e me te pastru, e me te fshi, me te bo perfect clean. E merr vesh. Po. Edhe me më kallzu ti mu kush po hin, kush po del, çka po bëhet aty aty. Psa po thu Lulja, do më ta ngul. Veç veç jo be kuzen, jo be se s'ma ngul, veç atin kom qef mos më mik sen, aty se kom najsen. Po, po t'jas, po merr informata prej kikirezit, a? Kush, ti kësa? Ha. Qysh jo mëre, po qysh marrë ti, jo, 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 më raporton mu shumë mirë. Po, une, kështu, une kom qef me marrë informatat prej dy burimeve, edhe me po, apo më përputhen, apo dhe. E Xhemajle, qa fitojnë po më ne prej ksaj pune hem me dhonë informata, hem me fshi aty hën? Fiton respektin. Ja, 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 respektin e fitojnë forum të grave, po menoj kështu, qa fitoj? E liria. Hmm? A di çka? Hajde se, hajde qysh. Ti bijën e ty do kështa një atë hollës pashi, jam merr vesh me tanin. Hajde se ika tash. Ani, po ku po shko pa repi e ka, po një rrë atje. Ah, liri, eksperte je. Më ja qinon në vetës. Jalla shofer, jalla, ku m'je tu i shkue, se rruga jote shofer, në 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 në. Oj, lule, kno, lule, kno, asnjë aplikant këtu ty edhe po të knuhet, që? Pa i gjinja po vajvitin poshtë e përpjetë njerëz me kerre s'po knoj une. Ja, lule, zaja që po vjen ma rrallë në ambasadë, sen, s'po t'i marrë foret vesh. Jo, s'po mi merr foret vesh, a? Jo. Ama, që unë t'i spjegoj ty ishme stanin. Kështu ti, i bro, i rritun po, po, single po, me jetën tane mush me ba çka dush. Ama po të thëm, ka lule malli, mos gabo mi rras kund. Qështu po të thëm. A i mirë e lula, mos po do me t'i thirrë të shpis. Shpis? Po. Allah hile, fort ja kam mërzit qështu kur e lun toshën. Qika mu vetë më kallzoi që e ke qu në shpi me kerr. Cilla qikë e lule. Ani cilla qikë, ani ci... O zot më kallë qështu kur bën diçka e munosh, kishe pe mshefi, kishe pe ndreqi. Po të disha lule për qa e ki fjallën mu s'di qa më koftë e lule. Edhe i thash mos fol. Qa kishe, do me thonë po të kujtoj ka, po. Edhe i ke thonë mos fol, a? Ku, Thash, ka lule malli, mos i rras hunt, me punëtorët mia, ja-a. Kush e ka qu oj lule qike në shpi, qa e të fol? Ti e ke qu. Jo mos se kom qu as, as, mos shko menja bile. Allahile. Jo, alloj, as menja mos shkon që e kom qu në shpi. S'po të vjen marre, s'po Jo, të vjen. mos se s'po vjen, veç pak lule se... Allo, Aziz! A mund është mi qitë që ato rëleta, lo që kem? Ma qitë që ato se as motori ato në... Pas më mshelin ato Aziz, tash. Po që pikruhet edhe asaj meçkës të pikruhet. E për qëto kallzom, shka po të vynë drejtat e barabarta, shka po duhen kallzom. Qysh bre nëntor çka po të vynë drejtat e barabarta, ti jam the që je feminist? E, feministe, ngo prit veç pak. Që po ta kallzoj një shembull konkret. Nëntori punon në autolarje. Një kerr me bo me la mrena jashtë, mi merr një orë kohë. Edhe për një orë unë i ftoj veç 3 euro. E Tinka punon masazh. Tinka, për shembull ti punosh masazh, edhe ty ti merr një orë kohë mrena jashtë. Veç ti fitosh 30 euro. Për që ato ty s'të konvenon, mi, mi ndru punët me mu, mi bo drejtat e barabarta se ti duhesh me dalë me la kerre të në. Po ama unë nuk punoj në masazh. As unë nuk la kerre, po po thom kështu me bo me taku dikon, ja kisha thonë gojës. Qysh po menon? Ftyrës. Ja kallzoj fytyrës, direkt i thom. Nuk po besoj që ki kësi menime, se kështu dokesh shumë nanush me pas kësi menime pa lidhje. Jo be na, veç debat po bëjmë, se mu nuk më intereson për drejta hiq, unë e kom veç një problem, me ngi barkin bukë. Si të ngina bukën e, krejt drejtat i fali. Ani a pe vazhdon qëto se unë ngiva. Ja haje tash haja, e bonëm gjysë për gjysë, sa në të ketë barabartë. Po s'po muj mo. Ani haj qe. E ngoni se... Oh, këshiri pllumat ka qu kotën. Ik, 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 ik se s'kena. Ec mëre ti aty shuj. Nëntor qu se po t'thirin n'ambasadë, hajt, qu. Nëntor mos më le vetë se tutna prej sehirev. Alo. Alo, Ibrahim. O, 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 doktor. Po, po, edhe po të shoh edhe, edhe po të dëgjoj, urdhëro. Ha, si je? O, doktor, puna mo të bo, o, doktor. Se mo i bro, çfarë ka ngjarë tash? O, atë qiken që e qum dej te shpia, Po? tash lulja mu ka gju mu, jo mos e prek, jo mos e nguc. Ta, shiko Ibrahim, kjo nuk është shenjë e keqe, kupton? Këto shenja janë pasioni, admirimi, ndjenja, është për të mos thënë xhelozi edhe. Po pasha zotin unë sen, sen nuk e kom bo ti me mu ke, unë një herë e qova ato, tani qova ty. Po, po, e di, di Ibrahim, aty qeshëm. Po çfarë të keshmi mo, doktor, çfarë të keshmi mu, kam vje me kojtë këtë të kesh. Qeshëm, qesh, qesh, isha moj aty, ishim, ishim bashkë bile, as që e kemi, as që e kemi dëgjuar se çfarë po flet, sepse ne bisedonim për çështjen xhame. Po te po, po tash e se kallzoj lulës tash. Dëgjo, shiko, ajde mos u bëj merak, kjo është shenjë e mirë. Kjo është... A ty bre, po çfarë miri. Si the? Po. Shiko, besom, mbas asaj veç se i ke lënë shumë përshtypje, Ibro, ndalo dhe mendoje pak se çfarë do të thotë kjo për ty. Do me thonë mu qi nona? Jo, jo, përkundrazi. Çka, ty a? Jo, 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 as... Më fal, shiko, Ibro, do të thotë se Lulja ka ndjenja për ty. Aja, shive nonën që tash më të bone, po çfarë ndjenja lajle? Ibrahim, ju lutem pak, pak më me, më me kujdes të të fjalorin tënd se... Shiko, dëgjo mua, shko ktheu atje dhe thuaj të vërtetën. I thua, po, e kam përcjellur vajzën deri në shtëpi sepse po ngrihej nga të ftofti. Pranoj se nuk ke bërë asgjë të keqe, bile përkundrazi. Kupton? Por mos i fsheh, mos i mos i fsheh ndjenja, mos gënje sepse e humb besimin ndaj saj. Edhe mos u ndje fajtor, tregon vendosmëri dhe vetbesim. Femrave ju pëlqejnë meshkujt me vetbesim, a kupton? Shfrytëzoje këtë situatë t'ia rrëmbesh zemrën asaj asaj lules. E, o, o të ftor, a je me dikon që aty, a? Si the? A je me dikon që aty po thom, që po nijen të zonë ato fmi? Jo, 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 jemi në ditëlindjen e gjyshës. 97 vjetorin e ka. Ka qenë edhe soprano, po piani... Alo? Aha, edhe a ki lshu me loudspeaker aty me m'ni krejt a? Po, patjetër. Po më nin, domethonë krejt muhabetin, a? Me vëmendje, bile. Po, e, se, më, më, ka, ka, Al... Qifsha psikologun e nonës. Alo, Ibrahim. Po, po të dëgjoj, Ibrahim. Jo... Të dëgjova. Po, po, po them, të fala ajo bën aty nonës e aty në. Qifsha psikologun e nonës. Po gjyshe me atë piano këtu më erdhe, nuk, nuk më le të bisedoj me njeri. Kush tha ty me marrë qëtu? Hiq mu, hiq mu, hiq mu, hiq mu, hiq mu! Çka ki more, unë duna me pastru zanat e ka. A, qëtu e gjete ti me ardh me, me pastru, a je tu e pa që jem tu punu? Po qështu po më vjen ma marrë, pik ty hyte anena. Kap nesja prej gjomave, hajde, hajde, hiq mu, për dhe skorti një herë. Ej, qysh qysh po fol me mu se briti, thej. O, bomboni një herë. A, me që të bombon, menove që po më ofendon, po bombon bash cute. E vogël menova. Edhe dukati është i vogël, po është dukat. E lisi, lisi është i gat, edhe i nsorrat, edhe i kuq. Po veç ta shkyj gojën, apo një që po të thëmë. Shuj, shuj se po vjen dikush. Përshëndetje, mirë se erdhët në Lule Mall, urdhnoni. Mirëdita, e kom bo një porosi do patika Nike, më ka ardhë mesazhi për marrë mi marrë. Emri? Shpati. Shpati. Po, qe, urdhno, nënshkruje qëtu. Sa duhet? Qe edhe patikat, 45 euro. Qona. A muj mi çelë mi kqyr? Po, shlirë. Më fal, po këto ka numër 37, unë i kom porosit 45. A e din qysh? Ma ti ka shpia edhe hec me to se zgjonohen se e kanë kallopin ashtu që zgjonohet. Origjinal janë. Më fal që i ka mirë, po 8 numra ndryshim, qysh zgjonohen këto? E a s'munësh naj qysh mi rrudh gishtat a? Ti hajgare tu bo a, kthemi paret. Ma bre se mi nalin rrogë tani? Fal, po s'o problemi jem. Ani jam pret 4 ditë i porositi numër 44. 45? Po de? Jo, jo, kthemi paret. Me gjithë mu që të shkojnë gjirafa mall. Ani bre qe, qe, qe. Ih. Çka po kesh ti? O, po e trullav! Po normal e trullav tu më fol ti këtu. Këtë porosin mirë e kom bo edhe në fund jom habit e kom shkru numrin tem. E tash i bajsh me shnet, e i qkefsh e u qkefsh ti bashk me to. Hm? A mos thirri najkush me dhonë shlajfa me kerr rastësisht? Që ki lule që mu ki tek me saba mit, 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 kurgjo nuk u bo, e në të paqa marrë një kolegen, të paqa qu në shpi, që? A në të paqa a e ke qu? Po e kom qu, be lule, e kom qu edhe qa, nuk u bo nami që e kom qu një koleget punës e kom qu, a pe din, nuk mas, tash, edhe qenë të qofsha mos di çka më koft, të e prish punën me ty këtu. Po u dash me menu para se mu kallzu bos aty kishe unë e pe çoj me kerr dikon. Se s'pa tjetër kush, veç ti. Po kom gabu be lule, kom gabu tash qa me bo edhe ti mos u bë xheloze tash. Ku është be xheloze? Unë xheloze a? Ha jo more po unë veç po bëj kishe po bona xheloze se bash mirë ke bo që ke çu. Kurgjo të keqe s'ka. Hiç, as nuk ma nin bile hiç pse e çon ti dikën me kerr. Ja valla Lule t'paska djeg, po geç që të pak. Kush be i ka djeg? Kush i ka djeg? Kush i ka? Kush, çka? Mu më m'djeg për ty a? Jo, zemra jem, jo, qat ditë që t'i djeg Lulës për Ibrahimin, kam ja therr mu myt në llap. A pe din? Ama unë veç bona, dojsha me të nxjerr, a pe din, a pe mshef, apo kallzon drejt, a? Se tek e fundit bë çka dush, more jeta jote është. Une, mu ba xheloze në kën, në Ibrën. Na veç kolegi jem. Ti mundesh nashta edhe nesër mu më çu me kerr. A më kishe çu? Po, po, dhe që më qysh kisha çu ven, vallaj Lule, me njerë. A po do që tash bile dalim se edhe ashtu asnjë aplikant nuk. Ha? Ama në Ferizaj. Po, dhe në Ferizaj, bre, edhe ma gatë, sa ma gatë që rri me ty, ma mirë është Lule, ha? Ama n'darkë me një dost. U, n'darkë me një, ja, Lule, ja qive nanën që tash.